Kriza mes Tiranës e Beogradit është përthyer fillimisht në stadium për të zbritur më pas në politik, po merë dita ditës për masa edhe më të mëdha. Ndërtesa ish komunës paralele të Serbis në veri të Mitrovicës, që e tashmë shfrytëzohet për dhomat të mbrojtjes civile, është bërë prej një sulmi me lëndë plasës e bombë Molotov, mbrëmjen e së djeles. Persona ende të pa identifikuar kanë hedhur 3 bomba Molotovi pranë ndërtesës, ndërsa mësohet se kanë shulluar edhe me gur. Nga ky sulm sipas mediave serbe nuk ka asnjë të lënduar, ndërsa në momentin e incidentit në ndërtesë ndodhej vetëm roja e sigurisë. Sipas dëshmitarëve okular, një grup prej 4 ose 5 të rinj erdhën nga pjesa jugore e Mitrovicës. Mediat vendase thonë se në momentin e incidentit në atë zonë patrollonte policia e Kosovës, ndërsa aty pranë ndodheshin edhe 2 makina të EULEX-it. Tensionet dhe dhuna pas ndeshjes serbisht-shqipri janë vënë në qendër të një reportazhi nga Euronews. Aty përshkruajnë të gjitha incidentet e qëllimshme që kanë pasur. Atë që është cilësuar si kriza e dronit. Një ditë më parë mediat serbe kanë raportuar të tjera sulme në xhamin e Subotices dhe një pasticherie në pronësitë e një pjesëtari të komunitetit Goran me prejardhje nga Prizreni. Kështu agjencia e lajmeve Euronews thosë se shqiptarët janë të rrezikuar nga serbët dhe për këtë askush nuk po mban përgjegjësi.